se pica e funde de la Nikita să se propună să se statistice. Nikita se pica nu, plus me pica ne pa, që është votim, pa diskutim, edhe pica e funde të është asekret, po. Kryetar, faleminderit. Fillimisht duhet të bëni kritik në dhallë publike edhe për vetë komisionin. Lidhet e komisioneve, e kemi të caktuar, e kuptoj që ka urgjencë edhe një herë, edhe vetë kemi kërkuar një nga ndërpikat që kemi një raport ministrin e financave lidhur me mospagesën e komunave të cilat kanë pas dëme të mëdha nga dëshimet. Por vonesat e tilla edhe neve si antarë komisionit janë të pa justifikueshme. Edhe duhet të bëhet një herë mirë një rregull të brendshme që nëse nuk mbohet për 15 minuta mbledhja atëre, vazhdohet në mbledhjet e rrallës edhe mos të dëmtohen në ata deputetët të cilët janë me ku vazhdimisht në këtë mbledhje. Si do qoftë, unë thashe dhe ma herët, e kisha abstenu edhe abstenej për më mbojt këtë mbledhje, nëse vendosën në pikë të parë diskutimi lidhur me vërshimet dhe me temet e vërshimet të cilat duhet me në raportu Ministri i Financave. Kështu që kështë konsideru një mirë kuptim edhe të deputet që të marrëm në pytje dhe të në raportu Ministri lidhur me këtë temë. Në që se kemi në vizë votime, këtë e... Në vizë një ashtë shumë. Atërë, da, ka di kështë nërje diskutim tjetër. Eta për qesëm në votim të dyat, edhe cilat e me përkrajnë, po vazhdojnë. Unë e kështë, nëse mundë me hinë votim propozimin e rendit ditës, që pika e votimit e kërkesër të kësë pëndarën e mjetër për periudhën të torë djetorë 2023 të propozohet si pike parë, kurse me raportimi e agjensisë statistika u lidhë me procesin e registrimit të popullsisë të vendosës si pikë e fundit edhe të ndryshme, pasaj vazhdojmë. Dy pikat e para jenë votime, pasaj kalojmë të raportimi, pasaj që të mos vjenë ministri dy herë për pikat e njëta. A mund të hedhëm në votim këtë të rënd të ditës, kush është për? Se shko e mone. Se shko e mone. Hajta hedhëm edhe njerë. Votim që e mone këtë u largutës. Vishtë edhe një sërim, edhe publik, edhe për komision. E thashe edhe ma herë, të ne marrë pjesë në votim, në formë në abstenimit edhe pse ne edhimi publikisht e kemi marrë një qëndrim që mos me votu. Po me qëllimin që të marrëm edhe përgjegje për vonesat që ka dhenë ministri premtim që do të bej për shpagimin edhe mbështetjen e dëmëve në qytetet e vëshuara. Dhe unë po konsideroj që vërshimet dhe dëmët janë me të rëndësishme se so edhe RTK-ja dhe se çdo institucion ku vjen fjala tek rëndësia dhe te urgjenca. Besoj prandaj edhe propozova që të jetë në renditje dhe prandaj edhe dashëm të kaluam edhe vetveten që të marr pjesë edhe në formën e abstenimit që të bëj kurumën dhe të diskutojmë edhe për temën në fjalë po edhe për temën e tjera. Ashtu është, po vish këto janë vetëm votime, edhe pastaj duke qenë që një deputet ose dy mund ta shohin, e kemi pamundur me bokorën pastaj. Kështu që unë vazhdojmë me votime në zgjatje 5 minuta dhe shkojmë në tek raportin. Nëse ka mundësi. Unë e hapa një pasoj një arsye që me edhe vetë të rëndë e ditës, të dirëso ju nuk po rëgoni një mirë kuptim, si urisha asë nësë mirë kuptim, fund ditës është tyna për lidhën e rëndë. Falim dirë, kryetarë, me sa kuptoj ne, pika të cilë një për propozoni dhe që është pjesë e rëndë të ditës. Që është jashtë vetëm që përshka që kemi levizje të putete, shko të pikat ku kemi votim, që parin është 15 minuta mundet në marku, dhe kaluat në pikën e raportimit, nuk
Por shumë diçka që mundet një fashone me pengur edhe qëllimin që për e sugjeron deputeti. Në regull jemi, e kuptoj se është sistemi më majtë kjoj raportim edhe të matë. A shkojmë me edhe njëherë ta vendosëm këtë pikë të anë të ditës me modifikime që i propozova, kush është për, a ka vota kundër, a ka abstenime, nuk ka kurëm, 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 nuk